EMS ka akuzuar me emër drejtorin e portit për shpërdorim të detyrës, favorizim të subjekteve në tendera të përdorimit dhe përpunimit të terminaleve, fshehje e informacioneve për thellimin e portit, ku janë shpenzuar jo pak po 10 milion euro, favorizim i falsifikimit të faturave tatimore për subjekte të ndryshme tregtare në vlera mbi 20 milion lek. Duke parë gjumin letargjik të SPAK në përfundim të afateve ligjore të shkresës për zgjidhjen e mosmarrveshjeve e veprimeve diskriminuese, duke parë mos reagimin e qeverisë shqiptare, EMS ka depozituar në gjykatën ICSID, World Bank, padinë kundër shtetit shqiptar me objekt diskriminimin ndaj biznesit të huaj në Shqipëri. Vendimi i kompanisë gjermane për ta çuar në arbitrazh qeverinë vjen mbas një humbje prej 10 milion eurosh, po në këtë institucion të Edi Ramës.